Përshëndetje nxënës, tema për sot në lëndën e qytetarisë është bota e fjalëve. Çfarë do të kemi parasysh për këtë temë? Objektivat kryesor janë: tregoni me fjalët tuaja se si përmirësimet në fushën e teknologjisë, transportit, shkëmbimit të ideve kanë ndikuar në qarkullimin e informacionit dhe në rritjen e rendimentit. 2. Përkufizoni dhe llogarisni rendimentin dhe objektivi i tretë, rendisni shembuj të zhvillimeve teknologjike gjatë historisë. Tregtia ndërkombëtare. Në rritjen e tregtisë ndërkombëtare ndikon shkëmbimi me shpejtësi, lehtësi dhe saktësi i informacioneve ndërmjet njerëzve dhe shteteve, si rrjedhoi mjeteve moderne të komunikimit dhe të transportit. Në të kaluarën, sidomos në të kaluarën e largët, njerëzit harxhonin shumë për të komunikuar me njëri tjetrin. Për shembull, për të dërguar një letër nga Europa drejt Amerikës, do të duheshin muaj e muaj të tërë udhëtimi. Pra ka qenë vërtet shumë e vështirë. Deri në fillim të viteve 1400, librat shkrueshin me dorë me pendë të mprehta, duhe gati 2 deri në 3 muaj për të kopjuar një libër. Për të shkruar, përgatiteshin njerëz të posaçëm që quheshin shkrues. Librat ishin kaq të rrallë dhe me vlerë sa shpesh lidheshin me zinxhir në raftet e bibliotekave. Vërtet e çuditshme, por e vërtet. U shpik shtyp shkrimi dhe bota e leximit dhe informacionit mund të shfrytëzohesh, do të thoni, pothuajse nga të gjithë njerëzit, pasi dëshira e madhe për të lexuar ekzistonte pothuajse në të gjitha shtresat. Gjithashtu, zbuluesit, shkencëtarët dhe shkrimtarët filluan të shkëmbenin lehtësisht pra informacionet me njëri tjetrin, duke bërë që të përparohesh bota e zbulimeve dhe e zhvillimeve. Gutenbergu shpiku shkronjat e lëvizshme në vitin 1455. Ai shtypi librin e parë në Evropë me një makinë shtypi. Libri i parë në Evropë ishte pra Bibla e Gutenbergut. Kjo shpikje ndryshoi botën. Pse themi që kjo shpikje ndryshoi botën? Sepse ne thamë më lart që një libër kur shkruaj nga një shkrues, pra njëri i posaçëm, duhet gati 2-3 muaj për të shkruajtur. Pra, një kohë vërtet e përgjatë dhe vështirë. Ndërsa me shpikjen e shtyp shkronjës mund të prodhoheshin gati 500 libra në javë. Këtu kemi pendën e mprehtë që shkrueshin librat atëherë. Ndërsa këtu do të shikoni shtyp shkronjën e parë. Shtyp shkronja e parë u shpik pra nga Gjermani Gutenberg. Shpikja më e madhe e kohës. Ky është Gutenbergu, ndërsa libri i parë është ky që po shikoni këtu, Bibla e Gutenbergut. Sot me internetin dhe kompjuterin, siç të gjithë e dini, informacioni është bërë i mundur për miliona njerëz në botë. Kjo kurson kohë dhe para, gjë që e rrit rendimentin në të gjithë botën. Rendimenti. Çfarë është rendimenti? Më dëgjoni me vëmendje. Rendimenti është sasia e mallrave ose e shërbimeve që prodhohen nga një ose disa punonjës në një kohë të caktuar. Pra edhe njërë, sasia e mallrave ose e shërbimeve që prodhohen nga një ose disa punonjës në një kohë të caktuar. Tani do të ndihni me vëmendje disa pamje që tregojnë për lëvizjen me shpejtësi të informacionit, me anë të kompjuterit për shembull. Këtu kemi shpikjen e robotëve, besoj keni dëgjuar gjithë për ta. Komunikimi është bërë shumë i lehtë, shumë i thjeshtë, por mbi gjitha shumë i shpejtë, me një shpejtësi marramendse në të gjithë globin, në të gjithë kontinentet, pra, informacioni lëviz shumë shpejt, pra. Kalojmë në një pikë tjetër të rëndësishme të mësimit. Rendimenti varet nga koha, nga mjeti dhe nga njeriu. Çfarë mund themi nga koha? Pra, nga koha që i duhet një punojësi
për të prodhuar një produkt të caktuar. Pra, koha që i duhet një punojsi ose disa punojsve, pra, për të prodhuar një produkt të caktuar. Nëse koha është e shkurtër për të prodhuar, atëherë rendimenti është dhe më i lartë. 2. Është mjeti. Nëse teknologjia është e përparuar, atëherë rendimenti do të jetë më i lartë, sesa nëse mjetet janë të vjetëruara. Dhe një faktor tjetër i rëndësishëm është njeriu. Çfarë do të kemi parasysh tek njeriu? Një punonjës më i kualifikuar, do thoni, është gjithmonë më produktiv sesa një punonjës tjetër që është i pakualifikuar. Si llogaritet rendimenti? Shikoni me vëmendje, keni dy raste, dy shembuj. Nëse një person, do thoni, shkruan dy faqe në një orë, ai çfarë do të keni parasysh? Si do të jetë rendimenti i tij? Dy faqe për mbi një orë pune. E shikoni me vëmendje? Shikoni edhe rastin e dytë. Nëse një person shkruan një libër me 100 faqe në 100 orë pune. 100 faqe për 100 për mbi 100 orë pune. Një faqe në një orë. Pra e kuptoni se si llogaritet rendimenti? Këtu keni pamje të tjera për shpejtësinë e lëvizjeve, tregtinë globale, për historinë e zhvillimit të teknologjisë, si se ka përparuar me hapa shumë të shpejtë. Pra çfarë do të kemi parasysh edhe një herë nxënës për mësimin e sotshëm? Si fillim, do të keni parasysh se si ka ndryshuar tregtia ndërkombëtare. Shpejtësia e informacionit tani po bëhet më me lehtësi se më parë. Tjetër, çfarë do të keni parasysh? Kur u shpik shtypshkronja e parë? Dhe pse ishte një shpikje vërtet shumë e rëndësishme për kohën e atëherë? Të keni parasysh librin e parë në Europë, Bibla e Gutenbergut, i cili ishte edhe shpiksi i shtypshkronjës së parë. Tjetër, çfarë do të kemi parasysh? Ç'është rendimenti? Dhe si llogaritet rendimenti? Ju falenderoj për vëmendjen.